në vendin ku njihet për konsumimin e çajit në sasi të madhe. Jeton edhe Isa Bunjaku në Vushtrepra, por prijardhja e tij është nga fshati Samadrexh. Është 86 vjeçar, por që nuk duket fare për vitet që i ka. Në moshën 19 vjeçare u martua me gruan e tij sipas mësitit. Ai e përshkruan atë si fjalet më të mira, por edhe se si i është dukur kur e pa për herë të parë. Isa Bunjaku, Isa Madreze, fshati Isa Madreze. Unë e kumë punu në cana, kumë punu në bujësi, kumë punu në ndërtimtari, kohën e funit një 35 vjetë taksis kumë punu. Bashkërtën e kumë morë, kërim kumë pasë 19 vjetë. Që keni u këtu prit, apo i ke po bedë? Jo, Në atë kohë nuk u konë me po grunë. Të rallin konë ata që kanë po. Vilevjet, jo me po, pëse kanë po asë antarë të familjes. Po si mas bëhe se me mësit, një me ka një dasha mirë. Si ka mirë, miku i mirë, djali mirë, e kanë livdua. Apo në knena, ujtë e ka posë, ka thonë bunari në bërë. Po shkuja ka qitë bunari, bunari që ka posë dhe rrethin e ka qitë. Edhe ka thonë, ja ka qitë sofrën për mi, ka thonë këtu ko bunar, ujtë e ko, aja kesh ujtë, aja se ki posë pikë, pikën e ujtë atërë. Veç e unë puna që për jetë e për kuat atëherë, ka posë respekt. Shoqja ka respektua burrin ma fërtë se burri gëna. Realitetin. Ta shishën këtë gjeneratën e sotit, vjen burri gruja së të atës. Thët, po dhe me shku diku, po thët shkova. Nuk thët a shkoj po shkova. Atëherë s'ka posë atë. Dhe me thunë edhe grunë tone, keni uftu prej mësitit. Grunë tone, keni uftu prej mësitit. Prej mësitit. E vëmë, kure ke po për hirtë portë, që shtu ka të? Valla, po të kaldoj ma bukuroshe s'ka posë. Mu ka gojë që s'ko, kur veç djelin të përnësi. shumë mirë, pak po kemë qefë. A dinë edhe me bua i gojë, veç vërtet mirë. Vitet e porat, martesës, që keni kalu? Na, kemi kalu shumë mirë. Shumë mirë. A keni shëtit, a keni dolli? Në atë kohë, unë shumë pak, këmë nejtë me gruën, janë një vjetë të gjithë, sa dy, më shku shtarë. Më shetit të në ere u konë pak ku ha më nëryshë u konë. Të në ere gratë nuk jenë shetit pa burra. Në atë më shënë tonë. Pra dhe në këvë dollë më shetit me një shuë që a me ka pyët burra. Ka pashë respekt në dajë. Po, dorës ma kemi bu. A është dorës në shtëpëshëm? Dorës ma kemi bu shumë mira. Shumë mira. Kemi bu me mesë, me shokë. Me familje, me muzikë, dorës ma ka posë ty në erë shihretë, shihretë. A është dorës me blitë veshje, sdo libre jari? Po të keshë? Veshje, nusës, sdo libre jari, a është dorës me blitë? Vesha? Ka. Po vesha të herë u konë... Do është mi abli veshën, po veshën do është mi abli kredë për i burit. Na kanë, dhe dimija, tëre kanë bojt, dimija, zavjace, tja i ke po zavjace, ta i din s'ka e, ha? Ta në orë ku, ha? Une kure ku morë. Për mu, në bërmu shteme, kur je martu, në u konë qështu, ma për pora u konë. Po konë edhe feregja, tërë ato i moj men. Edhe ato i moj men. Ta shë akun pi, një pa dhe besa? Nuk di me të regua. Së mëj të regoj. Duhet me mori lasë. Me shenua se së mëj. Unë e i kom 4 djem, 5 vojza, një për mese, djelë të njipave, djetëmit e të njipave, veç mundën me shku ka 30 antarë familje, nuk mujnë me të regu, pa i... Atë shumë jërë. Po të regon, jam që për të martume, a duhet me nejtë mas martese, me prendë me tu, apo me dalë shpite tyre? Qërë,
Kisha me shkua në Gjermani të cika, ka dhej pak. Edhe një Gjermon ka të, ki po një vodhe tonë, një dorë, së më thëtë, kur vje boba cikë, së ti me më thirë mua. Me më thirë, thëtë, kur vje boba, kom qef bobën e kom po, thëtë, të në trokë edhe po kom qef me bisedu me. To dhe him bisedë si me ty. Dhe, kishë i ta reglat mire, kishë i bashkim familjore, kishë i të tërë. Tha shna, me i pos kushtet e Gjermunit, as një bashkërim. Atere kemë nejtë bashkim familjore ma fërt ka pej kushteve. Ska mujtë mja bo kushtet me citë në shpi, nuk ka pas rroga atere. Ma fërt që në mirë me bujtësi, o konë kuha, ku e fështirë, e për sëdë, kur të vjenë nusja, do grinë banesë, por shkonë atëre jo, atëre në kanë, ka una ju në deni 23 antorë, i këmë zëtë jetu në mshatëm. Am, asoj unë drenice du gazinë e ku di unë kone 70 antorë. Ta shmonë në citë kohë që jemi sëdë, pësë atë e mërë nusën e citë kohë e notën e mirë. Pajtohet plotësisht që të rinjit në ditët e sotme e kanë shumë lehtë të takohen me fatin e jetës së tyre. Mirë që po shihen dhe po njoftohen vetë, mirë po nga ana tjetër, po ka dhe ndarje më të shpeshta, e që kjo gjë, më herët nuk ka ndodhur kaq shpesh. 100% më mirë është. 100% më mirë sot. Jeta është e mirë, më e mirë sot. Me të tona, shihet nusja, shihet djoli, shihet, ku kur kthehëm në fund, nuk po del dogaria bashemire. Edhe këta të rritë po bojnë probleme, po dohën me groja, a? Spe vetin prindine, nuk ka respekte. Për pasunis, a i kërpet pasunis, nuk ka posë Kosovë, kur ka posët. Adin? Ves, i shku një mërët, du me të regua dhe që ka një farfosë dhe ki pa mori nuset mirë. Adin, edhe peshe nusën e sjell një shtogë, adin, shtogën pe sjell. Edhe rrët mreti, thët, qa pe sjell ti këtë shtogë. Të të valoj, kur im kun me nunën, thëm e vogël kemi lypë, e më kam e shtogë andurë. Na sëtë i këtyri poplin, i këtyri njerëzit shumë kohën, u e di që i kohë të vërfën, e di që i kohë shumë senës, po du me hija njëna, po ku jemi konë, na jemë Amerikë, me respektue njëni tjetërin, me shkua ku duhet atë jenë krye mirë, me Kosovë nuk konë botë. Qërë gjithë kone kësha përësit, mu martuën me kryo familje. Vetëm se nuk kësha përësit, mu martuën njerëzit papjekun. Një sen papjek nuk hoa, njena nevojitët. Mu martuën, njena nevojitët se jemi kunsh. Du me tregua pak ma mëjtë, se pa i lidhë dhe senë nuk po mu jasë me folë. Unë e Kosovën mas luftës dytë u konë 60.000 banorë, së do 2 milionë. Njëna u kanë nevojitë më janë, mu martua të rije, me kryua familje, me kryua së dushtrije, me kryua pasunije, me kryua me në një vbota. Unë e kur ju në konë u shtorë kanë thonë pe Macedonije, njëna kanë thirë një kosmetë. Tani ka të gjithat, nuk i mungon asgjë nga kushtet ekonomike, nuk ankohet për asgjë, por nuk është i kënaqur, sepse më shumë se 30 antar, të gjithë fëmijët e tij, 4 djem dhe 5 vajza, i ka jashtë vendit, por edhe nipat dhe mbesat, e që ai vetë jeton vetëm me gruan e tij në Samadrejgj të Vushtrisë. I dore kom,
rahat jëm, i knaqën s'jëm heq. Se une që atë antorë që atë treguva, por asë një shpisikëm, asë një heq. Ata njerë që ndole atje dikush menën që është mirë për porë, a njeve. Po ne kemi hu familjen, kjo punë neve nuk në kuvendën, unë e kisha thonë këtu, me posë dhe drejtësie dhe venat punës e mu zhvillue, e me ruë shtetin tënë, me posë shtrin tënë, me posë kushtet tëna për jetes, jo me i qitë 33 me u. Me ku jetoj? Vezë me shuqin. Jure, grune ku më posë punëtore, besnike, na grosë, grus mundu me i thonë tonë ashtu qa po flasune. Po kërësure kushtet e mija të familjes e tjetës e të punës i ka plëcuar. Unë e qita që këmë posë pe i Covid-i smut, nuk e këmë besua, asa e asa ke besua asune edhe që shimë silën dhe ajsoj, edhe që shkimë kështë. Mirë është, na jemi mirë. E faleminderoj në respekt, një që shkemi kaluë, edhe normal si kur thonë tjërë. Nuk po së dojnë a i veçanë të në, po bashkë të shkemi në plesë, adin, në kanë buvë hesovë grotë ma shumë, të ashtri të valojë. So vite keni diferencë moshë? Me grua i kemi, 2 vjetë. Qyre, gjithë kanë thonë plesë të nëjë kumënijë. Kanë thonë burri duhet me konë, adhen maj vjetër se gruja, nuk e vërtetë. Nuk është mirë me kunë burri maj vjetër se gruja. Të moshë, unë e shahesopë si nga ta nga të me moshë. Diferenca 2 vjetë, 3 vjetë, u kur hypën 10 vjetë, 15 vjetë, e së martesë.